Qa ka I don't care. Mos ma bo ti mu të fortin se kapi Se më preve në besë, mos më shaj, se nuk të shaj. Unë nuk të shaj ty dhe me më shaj. Se më preve në besë, o legen. Se më preve në besë, ça të kam bo? Alkoholi Kush qarë ka e një ti me mulmuare, rrotari. Ti e i famshëm falmejer. Qa ka I don't care, pse më ulmuar, atë kam shokër. Pse më ul? Ore Kurv kurv djalë. djalë jam, po ti pse më ul? E, oj kurv. Para dy Po ditëve çam. kurv je ti kurv. Jo, Se më ke po. lëpi karin me fut lajm, pse më ul? Unë e vras Ti veten do me me mul mu, nuk ka pi motre që mul mu, Unë e o vras kar. veten, Jam unë e vras kozak, veten. o rrot kari. Jo, po ti je bythshir, ja kush je ti. Or pythshir jam unë, po ti je më Ti- pythshir se mu. Ti je vetëm një varikars, një bythshir. Or vari, okej, Jo, jam, jo. jam, po ti je më varikars se mu, ti, Unë me ti, ti. unë me t'lu ty, unë e vras veten. Po ti më ma ke lëpi karin me tulli story, A o do rrot të që me kari. screenshot apo Po shkon ke atje? lëpi karin, o varikars, se nuk jam tip. Ja qifsha motrën Rencit. Ma ke lëpi karin me t'fut lajm. O pythshir. Ore lyps, o di O kur. lyps, ti me mul mu që unë t'kam marrë ty tën jetën. O kar, unë për ty kam marrë sakrifica, kam marrë 100.000 euro dom. Kam marrë 100.000 euro dom, o rrot kari. Po çka Më ke kanë marrë ndjek dom? makinën, më kanë ndjek kapanonin prej teje, Jo, o jo. rrot kari. Ka ndjek Ke fut bytha 100.000 jote. euro dom. E s'ta kam thënë në herë këtë Jo, gjë. jo. Si jo jo. O killer. Si jo o jo, killer, më vdek o si killer. ty çunat më ke fut 100.000 euro grop. O Qa kar, ku bo? e Qa s'kam ku bo. bone? Ke fut 100.000 euro dom. Po që am futi ti mu me Noizin, am futi ti mu me Robertin, am futi ti Po me kush Amarin. është më Noizi mër? Ke hy mër, ke s'këshaj Jo, jo. vet Noizi. Jo, jo, ore kur djalë, mër Po pijanet, kur e po kam të shau vrau. Noizin, ku të A kam ma futur bore mu, pelame? a ma bore mu atë. Jo, një minut, një minut. Ku të kam fut pelaun me Noizin? Qa pune kam unë me A ma Noizin? ne kur ishim live. Ke hy vet pela me Noizin se ke shau. Jo, jo, kurvo. Ke hy ti pela Jo, me Noizin, kurvo. jo unë. Ma bore Ku kam unë me Noizin? Ore kur? Po se kam unë rival Noizin. E, Ta kem rival Noizin, ja tregoj unë Noizin. Do, Se kam rival Noizin unë, Go, është. go, kurvo, go, kurvo, një fjalë, një gajë mos... Ti. Po pianet. Me zonë Po pianet që ti e ka, se unë foli Po pianet. tamam edhe i pim. Po pianet. Po pishu, unë nuk Ka kam kari. probleme me Noizin, se me pas probleme me Noizin, e marri kallashin, i le kalamajt rrugëve s'ma kari dhe Po. ta tregoj unë Ti po. Noizin edhe në i tjetër. Unë s'kam Ti po. probleme me Noizin, mu s'ka bo gjo kur Noizi. Ti po. Respekte për Noizin. Noizi ka allet e veta. Kush i ka ranë qaf? A, I ka a do me dalë ta për po ballë, piku, valla, qoftë. Unë s'kam punë me Noizin, është Qa të ka, qa të ka shkujt Noizin ty Mu s'mund nuk tjerë? ka as Noiz, as Perni, Hey, Shqipëri që ma qa të prek ka pikën e shkujt flokut. Noizin ty s'mund Ka tjerë? me ranë qaf, vjen Noizi mi qi rëp, mi Hey, qi, hey, qa me të ka ranë shkujt- qaf, qa të ka shkujt Noizi, mi Noizi? qi të në rëp, po si bin qaf. Po, qa të ka shkujt Noizin s'mund tjerë ty? Mu Noizi që më ka shkrujt, Po, a do me ta i po kam piku? ranë qaf edhe shumë mirë më ka thënë, më ka thënë, Ta, ta. do me t'kap, ka me thy, ka me dur. Edhe ka Po, shumë qi- drejt me mi thy dhe kam dhe dur, E, që ja kam qa kari. E, Për a- qa? Jo, jo, a shef kush je ti? A shef? Por, po kush ka e njëmur me kacmu Noizin? Kush ka e njëmur me kacmu Ja, Noizin? ja, ty alko, ti a di si je? Si? Ti a di, djali jot Denaro bën Halidet. O djali ka mër t'i shi motrat, fëmin ka mër t'i rrit vetëm me, veç me au shi rop miletit. Me këtë frym ka mër t'i rrit kalamajt, me u shi motrën miletit. Qa halli keti? Po nuk i kryen problemet e tua vet. Do t'ja u shi rop problemeve të mia, kur shkoj Po, 50 djal- vjeç ka mër t'ju po shi si, rop të hasme të mi. po, ata- Ka mër t'ju vra fëmijë. Dëgjo, Ja, keni bab. qa kam për të bë? Do Unë- të them, unë- as mia jo, Hey, po o, kar. ti sha rop në plum Apo fol kokës. me rrënda se mos marroj karme vetëm se s'kam Ti pyetsi muti, pse më ke pre mbes, mu s'kam prek. Po, ti më ke ul mrom. Mrom më ke ul, pyetsi muti. Po, A Qa kam ma bërë se me ma bole muti? mu. Se ma bole Ti mu më ke ul mu. Po, po normal. Po qa me multi mu? Se ma bole mu para 30 ditëve. Po qa të bo na o kar, qa të kam bo? A, Kam mëre më pela me pianet. ty për miletin. A mëre pianet. A ma Po ku bole të kam para futur problem me Noizin? Ja qifsha motrën. Rop në pidh rrencin qofse unë të kam fut ty në bela me Noizin Okej, ose qofse a po kam ngjon prek. mirë? Po A po- Noizo, ngjoj këtu. Ngjo, ngjo. Rop te motra. A po Ja ngjo qifsha, shpejt? o Noiz. A Je po djali ngjo më i shpejt? poshtër, në qofse unë, në qofse nuk dele, nuk thon një nga grupi jo të rës, në qofse unë e kam pren bes kët, ja qifsha rop, krejtve, në qofse nuk dalin me thënë të vërtetën. Ku të kam E, pren ka besën dal, me ka Noizin, dal. o kar, unë nuk kam muhabet me Noizin. Ja qif, më vdekshin dy çunat nuk kam pren Se do në herë në kuptu bes. ti, se O do kuptu rop ti, kari, se do po ku kuptu e ti. njohu Noizin, o kar? Po ku jam unë çun vari kash me të pret ty në bes, me të A qitë mos në jetë pritë, më o rop kuptu ti kari, qash? që jam Ore, rrit ti shoh. me, jam rrit me kriminal, o kar, nuk jam rrit me, E di që me je kriminal, pidh e di që je kriminal, Nuk presin e di. besun ty, jo te Noizi, Në po dhe bëhu te të në një, federast. që ka vra 50 veta, o kar. Ja qifsh, më vdekshin dy çunat në qoftë se kam gisht. Ore s'kam, Rrok nuk e kam, kari. ore në mërë se kam fjalën për aty që më ke prem besë, o shqiptar. Po mos ripa të thon ke prem besë. Ja qifsha rop në pirë Nuk që tha, unë kam prem ore, besë. a më gjonë shpejt njerë ta foli muhabetin, pse e thash se su- nuk, të mirë. Po ti era kar ke thënë të tërë, më vdekshin Kush dy tha? çunat. Unë mund të jem djali më i pa, më i pa fytyrë, më i pa Po në besë njeri se kam pre, deri më sot. Jam 32 ore, vjeç, shok. për 3 ditë i bëj Ore shok, a 33. më gjonë shpejt një sekundë. Ore, a, Ja qifsha rop në pirë në qoftë se kam pre njeri në besë. O, Tani kozak. kush doj, rop të O, mos kozak. thot, në qoftë se unë kam gisht, ku e pret, ku e rraf ti, ku e gjujti se jam rraf dhe unë, para te jam rraf unë dhe ke qesh ti. Kur je rraf ti, kam qesh unë me ty. unë e kam Ta qesh, dishkët. unë e Kam kam qesh qesh. se ke qesh ti. Jo, s'ke Je. qesh, më fal. Jo, s'ke Ja, qesh. Jo, s'ke qesh, po unë kam qesh, më fal. Okej, ata pa foli diçka me ti. Po. Unë e kur s'm ki preti mu mbes, kur? Po pse thu që të kam prem besë? Pse Jo, më po pa- besë prem kur s'jam? Kush tha, a, a të folë më vëlla? Po. A të lash me fol? Po. Ti mu kur s'm ki prem bes? Po pse i thu njerëzve kam prem besë? ti A mu? të foli, Pse më po vëlla? besë prem mu pa të prem besë? A të folë më vëlla një herë? Po. A të folim edhe sqaromi pa, pa, pa me, me shumë fjalë, me shumë shumë thjesht, ngom kozak. Njerëz që folin, unë nuk i gjej njerëz. Qa më thot mu filani fisteki që më ki prej mu mbes. Okej, e dyta. Pse kozak. më ule mrama vëlla? Ç'a të kam bë që me mua? A di pse t'ula, Ç'a pra? të kam bë vëlla ty unë? I Do gjë me- të keqe s'ta kam bë në jetë. A Ma di pse- thuj o vëlla. Okej, a ngja, a ngja shpejt, pse ta bora këto? A man me Ha. pra të kur për ma bore mu të kur isha me fajin dhe me gresën, dil life, dil bi life-it, dil. Në të pra ato ta bona më bëra së. Po si mund t'ja bësh i shoku që s'ka bë kur gjë të keqe? o? E, po si, Unë s'kam bë kur keq ty. o, vëlla. Si Brazova do një me- keqen, edhe edhe pse ke meritu me të bë keq, unë s'kam bë. a ma, ma bore ti mu? Te noizi. O vëlla, pasha Okej, kokën. okej, jo, shh. Or mi vraft, or o shok, po të zej be. O Allah, o ku- O Allah, o Kuran, o Jezu Krishta, qa janë, Zote, ku besoni ju në Zot? Pasha kokën e kalamajve nuk kam pre në jenë besë, jo E si di, pas ore, një. kozak, po gjom, gjom, gjom shpejt. Po pse më thoni bes prem, pa ju prem bes, qa ke pas ti me nojzin o vlla, Beto, o, jo, kum, djalë, beto, nëse jam gabim, nëse jam gabim, thuj medje gabim. Okej? A, a të foli tani? Po, fol. Gjë vëlla, kozak. A mon mend kur kur ishim unë aty live, kur ma bone ka ardha një video tha që kërkon nojzit fala, që i kërkon të fal. Po, A qa bora une? E shajta për aty momentit. Edhe aty e hongra une problemin. Po Gjë, kishe, kozak. ti tani gjej sekond. A gjë shpejt, E, gjë i minut, i minut, jo, Ore, jo, gjë i minut, shpejt, se më ore, pjesë me se gjë, mu. për kokë Jo, denarës, ka, unë ore, unë jam i ore, pim dhe jam ore, pjellnon, jam e mxjerr ore, sy. Për kokë Gjë denarës. Ore, i minut, le Ore, denar, unë ore, rrok po, o kar, po të tani fole ti le foli. Po shok, për qa ke hyrë problem ti me nojzin, a ke hyrë pre meje? a? Po ti a borëm kanë ardhur sa Po video. shok, qa kam unë punë me nojzin, unë s'kam punë me nojzin, unë se njo, Po e njo pse- nojzin si e pse referë. thu ti? Shpun kam unë me nojzin, o shok, nojzin nuk ka as mëri me mu. A Okej, kupton, okej. as kam e pas kur. Ta bëj një pyetje ty. As nuk më hym punë, as i hym punë. Okej, a ta pyes publikun? Po, pyete publikun. Publika, jeni jena jeni dy shok. Ju qifsha rop juve që rreni, ju qifsha motra. Jeni jena dy shok tani. Imagjino tani më Po. thot shoku jot, para 3000 vetav i kërku falje filan fistekit. Qa bëni ju në atë moment? A shani, normal që shani se të vjen inati para 3000 vjetëve me me tu shoku i poshtë. Çdo njeri thot o vlla, pse u mul poshtë para 4-5000 veta, më gjë kozak. E, i Tu minute, s'maj madh. i mi, vetëm i minute. Shoku Ka, që nuk është shok. Jo. Shoku që është shok kozak. Në atë moment shan vlla se dule i e ja, ja ul vetës. O vlla, një minutë. O Ora shoku, foli dhe vetëm- ku do vlla. Pa ne fol. Fol, fol. Ishim na dy live. Ore kozak, thash nuk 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 ka edhe i kam këtë incizimet pa shatrimin. Po. Meti ka drejt. Po po çka ka drejt më Okej, qifsha lem rop fol. piu çka i kam Ore, bë unë. ore, për po atë qifsha folje, motra, ore, ka drejt, kozak, po unë po çka i lem- kam bë. Po atë folje më vlla vetëm të lutem. Fol, fol. Tani shaj ç'a dush. Po jo mos se nuk çaj unë ty, edhe Po, me e di më që shaj nuk nga më rop ti unë nuk çaj ty. Po nuk e di që nuk Familjen më shaj. tënde unë s'ta shaj se është shenjt Po, e familja di që jote. nuk më shaj, Ti je ore, ti e bythqir, po e di familjen që- e ke të shenjt. Okej, go. Ti je go. kokra bythqirit. Ore ngjom. Ishim na dy live. No met, atë jap 500 euro valla. Prit fire shpejt. Ja do jap 500 euro çfarë i ka. Jeve po më 500 që këti vari kajnë. Adhe no me motra, po se i kishi motrën, e ke pa legjendrë për motra. Po fare. Si ka marrë nëse, se ku u su du për me shqipi dhe bishë, s'ko. Për çaj do fare lek. Gjon gjon. Po fare, erdha për një minut. Një minut Po, erdha. fare. Jo, jo, mos i gjotë mos mi kyro kar. Ku me ti ku me ku me ku me Vllai, ku s'ke. Po fare, për një minut, vetëm sa të qaroj gjë erdha tek e tek me ty, për kokë çuni. O Alesja, ta shifsha. Erdha, ai. O, o, koza, gësh ishte puna. Fol, Gjon, sqarojmë Po tek e ja kështu vlla se na shojnë kot. E, Ja ti ja jep shansën dikujt tjetër me na ul Nuk muaj. shan në fire, jo. se Ore nuk i rrëshet goja, kjo është gojë, Mm. është tunë. Ja jep shansën çdo kujt. Tani me na jo shajnë bishe, edhe. tani Jo, a të lem vetëm fol një tek minut. fund. Du me zgjidh Pa, më. Vlla, thyj njerëz se më ka nxjerr best friend. Ja u shifsha motrën krejtve juve që preni shokt edhe miqt në besë. Ju shifsha motrat. Qofshi or të keni vra 50 veta, ju shifsha rëp në pill nëse preni shokët në besë. Okej. Jeni rëp shira. Mirë, Kozak, Ta dini mirë. këtë gjë. Okej, Juve që Kozak. preni shokt edhe Ore, Kozak. miqt në besë. E dini boni si pidha none, ja u shifsha motrat unë i pari. Jeni pidha Okej. motra, nuk jeni çuna. Fiks, lum Po me goja. diseni. A Ore, ka lum- mundësi? a, po, Ore lem një ta- minut. A ka mundësi mos me më nxjerr mu çun legen? Por nuk të kam pren në besë, mor më vdekshin dy O, çunat. pse s'u blen për me shpi... Po Ore, nuk të kam le- premër në besë, Okej, o le për nojso. foli. Po diler tregoj, er njoni nga grupi jo të rë, që s'kam Ore kar s'o kam amu kari. Ore për as më kom për vdekshin grupit dy o djalë. kalamajt, Ore, nuk qok, të kam unë me pren ty në kam besë, punë. as nuk e di që kanë dash me të gjujt, se do të kisha tregu. Do të Ore, kisha am gjon- tregu, po donin am me gjon gjujt do shpejt. thoja, o me Am dun me gjon gjujt. shpejt. Në gjon të lutem, aman. Mos më nxirr best friend para Ore, njerëzve aman. të mi. Ore Kozak, aman vetëm lem vetëm 30 sekunda. Ishin ti ishe live, ta ishe live-in time. O me, ta di si jam rëp me marr kallashin e me i shije rëp në pill, me dal me gjujt në për rëp si me gjujt në derra. Kam Ore, për të marrë ngjom. njerëz në qafë. Po shumë shpejt kam për t'i marrë shumë njerëz në qafë. Ore, am Kam gjon për t'i marrë shpejt në më vëlla. qafë. Por kam për t'ju shije rëp, kam për të vrarë Ore rëp Kozak, kot. po rri më vëlla të foli deri në fund më vëlla. Dakor. Mos besoni, ç'a të them. Ishim na dy live, ti kishe 2-3 mijë veta, ne kisha 2-3 mijë veta. Ti pja pi, ti pi live, do të provokon thuj, kam u merr një video pi grupin OTR për kokë denarës si i kërkon falje. Jo, jo, ngjej sekond çka kam Do, thënë. do, Do, e do kam ta them me vërtetën. gjezimin, e kam me gjezimin. I minut, i minut, i minut, i minut. Ej, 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 lem foli. Një minut, e ke inçizimin, nxirre. Nxirre inçizimin. Nxirre Po, të inçizimin, përshëndoj. je djali më kurv, po se nxorre. Ja Gjej sekond. shifsha motrën pill. Ja E shifsha familja rëpt e motrën Okej, e Kozak, fis i Kozak, Renci. mirë është. Hajde, Gjej kalosh sekond. mirë, Kozak. Ka marrë në telefon, po. Ti je djali i keq. Jo, jo, në gjobër. O vlla, Se a mos po me më me fol. fol dhe mu më i shifsha motrën. Po ti su bleme, ore ti shkar. Ore Ata ti, po kry- gjë, një minut, një minut Okej, flas. u futëm me live-in tim edhe pu primra ata. Ciao pra. Jo, jo, Lem një foli. sekond, një sekond, një sekond, një sekond. Lem të foli, or vlla, lem të foli. Fol, fol, haj. A ishe live-in tim. Ti ishe Fol, live-in fol. tim. Fol. Ti më thu mu, ka ardhë një, ka ardhë një mesazh duke i kërku ti Nozit fal, e, i, i thu Nozit më fal, i tham o vlla, A leket the mua be. përgjigje, një minut, a the Jo, jo, përgjigje? jo, jo, le ta kryet në fund. Po mo kozak, nuk është e vërtet. Ti të për kokë djalit të më ka ardhë. E, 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 e kam telefon, thash unë nisma, tha për kokë djalit po. Thash unë kozak, edhe unë qa bora në atë moment, Ja nisa me shajt, pse s'u merr nati? Pi ty, pi Po mi- njerëz, okej. pi njerëz mi. Ata- Ja dhe ku e hong, at- ku e ata honga bëj unë pyetje. intrigën. Mirë, ej, okej, vazhdo, je Ja shumë ku e rregull. honga unë intrigën, edhe me ty Po jo, një jo, minut, po sikur! A, se s'pëlqen, se je fajtor, një minut. Jo, se, okej. Ok, a, a mundesh me më gju vetëm një minut, rëp? Edhe të kapi sham atë, rëp. Ti api sham me mbretëresh, shashe. A kupton, o mbretin, o mbretëreshën, do ta hash. A do më gjosh? Tani të flas shashe. Për çfarë arsye kishe nis ti gjithë këtë sfidë me Noizin? Prej meje apo prej dikujt tjetër? Me që për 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 se ti ma bore mu. O si prej meje, ke shajt Noizin për qeft kari tat. Nuk e Jo. ke shajt prej meje. Të kam shajt Mu jo, më jo. ka marr, mu më kanë marrë ata shokët e Noizit dhe më ka thënë, thuj mos shaj mo. Edhe Po, pra. ma jep numrin e Metit, ta... Ti Po, e- e kam e- dhënë numrin tat, u futa se ma live-in kanë tim, ciao. kërku. U futa Dhe të kanë live-in bërë tim, presion. Tani çfarë ti them unë? Të kanë bërë presion. Puna e, e, e puna e atyne, se që, se dhe unë me më shajt, normal që edhe unë them do të bëj këtë, do të bëj atë. Po ti nuk e ke shajt Noizin për me, se unë s'kam pas ndonjëherë problem me Noizin, as kam e pas ndonjëherë problem me Noizin. A kupton, unë Noizit mund t'i dukem vari kars, po nën e motër, me mbo mu për shembull Noizi dëm, pa i bëj gjë, unë i bëj shumë dëm të madh. Unë s'kam punë me Noizin. Noizin punë vet, Iku bythqiri, nuk e ngjoj. Unë nuk kam punë as me Nojzin, as me Varrosin, as me asnjë. Ça janë grupi OTR? Respekte. OTR, rrotullime shpatulla në zhavor të ja qi motrën zhavorit tu e nxjerr në ajër. A kupton, unë s'kam punë as me Nojzin, as me askën. O Nojz, këta janë të më nxjerr mu sikur unë e kam pre në besë këtë. A e kupton ti o Nojzo, që unë s'kam lidhje se ti e di. E di Nojzi shumë mirë, më vdekshin dy çunat. O Nojzo, po ngjoje qifsha rëp se po më nxjerrin mu bythqime dhe bespremër, sikur kam unë lidhje. Unë po, më ka marrë Tali, na të tregoj historinë e vërtetë. Më ka marrë Tali. Ore, gjoj sekond. Po jo. Pash kok, jo, jo, ja, qifsha motrën pill, kush nuk më gjon. Gjo, Një kuzo. minut. Gjo, Unë kuzo. me ty, kush Unë ka nuk pre shaj në ty, besë ty, nuk as e nuk di. bëj këtë, Unë as si Zornezi. kozak, mi qift qeni rëp nëse unë të kam pre në herë Të në besë fus blok ty. ty me herë. A, fut Ngjam blok. shpejt Medin, ngjam një E sekond po jo, Medin. i minut, i minut fol. Një sekond. O vlla, ti ke pas Medi, probleme me s'kom Nojzin pas për kur hallet e problem, as tuja. me Nojzin. Unë nuk jam As me as një antar grupit të pedagog, tjerë, se mos as u ka lidh, as doktor, biznesi, as as gjë. Psikolog, Ishim as unë e ti i live. rrofve. O shoku, Pra, qa ke ca pas kohësh, ti me Nojzin e ana dhe Ti thu, u merr një SMS prej Nojzit, ma çoj Kanë marrë kraksi, telefon, më kanë u thënë më ma thu çon mu, numrin, ja u kam atë çu. qifsha Qa të kanë motrën thënë ti telefon, pill. nuk e di unë qa të kanë thënë. A e tu ngjyre? Atë qifsha rëmë brim pillit. O ti dizi. A mu më Jo, thea? jo, jo, jo. Nuk çaj ti o karone. Po jo më mu, edhe me më shajt, unë nuk të shaj ty. Ku çajën ti o karone? Nona jote, edhe familja jote më më ka dhënë buk, unë s'jam Jam rëpqim me mirë, të shaj. jam mirë. Edhe po më shajte, Ishte kështu puna. faleminderit. Isha unë me Kozakun live. Lam, Po. foli, foli. Po. Ishim duke los, Kozaku kishte 3-4 veta, unë kisha 2000 veta. Dhe njeri ankohet edhe pi komenteve, edhe pi shokut pi buk. Në radhën Po si e shqiptar 2021 me Kozaku mpraptume? kur ishte Kozaku kur ishte Kozaku kur ishte atëherë live, kur ja bonte e, Behia avion, mu mërë të nesit Noizi telefon, tha pse ma përmend emrin. A unë u futa për Kozakun, Kozaku ja dha numrin Noizit, O, pa blok, Noizi ti e mu mu fut prek telefon. e vjoli. Ky ma dha Ti e numrin, fut ki ja prek dha e vjoli, numrin, ti s'pari ke herë mu nuk më e fut shiti, pre me. ja dha S'mu numrin me e faturu talit. do ti mu i gjëna çfarë që si bëjt kam mu, bo. 2021. Po shok me pasun probleme me Noizin, 2023-ën. a tjetër punë, unë s'kam punë me Noizin, o 2023-ën, shoku. Kozaku Unë s'ka do të bo mu gjë merr një Noizin. SMS As dhe pi m'ka rraf, Noizit, i kam aty ranë kërkon ti qaf falje. Noizit shumë Tash herë ore m'ka s'ka fal. tash, I si them kam fal, kërku o falje. Noizo, Ta fal. është video, Nuk tu pi i më kërku kur ta në ti qaf. falje. Kanë hy ca Tash për gangstera kërkon që atë qia atë rëp, kalamajve që kanë kam fut tash, njerëz në video dhe, nuk ka. e si presi kurrë Ky në besë. betohet në Tani denarët, milioner më unë fal, bi, o Noiz. unë bi Them fal viktim i pi milioner. komenteve pi këti, Që ata gangstera që mu kanë Ishin fut 3-4 në mijë veta dhe unë e fal, shaj milioner, Noiz nuk di bin përmeni qaf. kurrë mo. Aman, best Kurse friend. Noiz i Edhe me më kumran thënë që e kam qaf, nxjerrë unë këtë në prit, se nuk ka teje. pill Ju motre që futem më ma thotë. bore mu Se tha, s'kam më ka nxjerrë ardhë njëri në tha prit deri në sot. incizimi, më ka ardhë incizimi, më ka ardhë video, edhe Jo, unë rë, me kam Kozak, rrejt, kam ta rrejt. përkok A do ta them djalit, ta vërtetën? kam Një tha minut, një incizimin, po minut. qa bora Një unë mi- atë moment? o- Okej, a do ta Unë them ne- vërtetën? Në atë moment shajta, në atë moment unë e shajta. Po shumë thanë o metor. Okej, ti sa qa thu? Nëse a shajte, tha, a gjakshim, kaq. Jo, jo. A vajta, se s'ka thënë gjithë mama. Ky është Ore- me sherr, o vlla. O, O o, vlla, o faje. faje, lehe tani e but tani, ja shiva. E, ne, e, ne, ko, unë e s'pari herë vlla, gjo, si e kam kërku, e ma kam ma bore vlla, kot ja dha numrin, për ty u fut aty, o tjar, o tjar, për ty u fut edhe aty më shite, o kozak, unë nuk pres diçka për shokëve, jo. Po ç'a të kam bë unë më vlla, unë ç'a të kam Asgjë, bë. vlla, asgjë, trujt Po zotin. nuk pres.